Gjithashtu, nga ajo e cila rrjedh prej kësaj për të u kuptuar, është që ta dim dhe një rregull apo një dispozit sheriatike, çka nëse një njeri është i verbër, a pranohet shitblerja e të verbërit, lidhja e marrëveshjes së tij, padyshim se në to dietarët ndryshuan në dy mendime shkurt për ta kuptuar. Pra ai që është i verbër, qorri që nuk sheh, a lidhet shitblerja atij, a lejohet shitblerja atij, çka folën juristët e mëdhenj të dinit dhe të fesë Allahu xhel xhelalu për këtë çështje, dietarët u ndanë në dy mendime. Mendimi i parë, në të cilën shkuan si Hanefit, Malikit dhe Hanbelit, në ato se lejohet shitja e të verbrit apo të shet apo të blen, çdo diçka që ka bëhet me kush nëse i cilësohet atij të verbrit malli, sikur që ai me pa me sy. Nëse një i verbër shet mall, shet pasuri, nëse i cilësohet atij të verbrit ajo pasuri, sikur ai me pa me sy se është e mirë, është e freskët, është kështu, është ashtu, me ato cilësitë të cilët i posedon. Nëse i cilësohet, është e lejushme që ai të bën shitblerje dhe pranohet shitblerja e tij dhe kontrata e tij. Por nëse nuk i cilësohet, mendimi i dytë i dietarëve, që është mendimi me mëdhëbit Shafi'i, që shkuan në ato se nuk i lejohet. Atij i cili është i verbër nuk lejohet shitblerja e tij, tha me kusht nëse ai ka patur syt më herët dhe ai ka parë, atëherë i lejohet në çështje të cilat janë që nuk kanë ndryshim, sikur hekuri dhe ato materiale tjera të cilat nuk bëjnë ndryshim në to. Pra mëdhëbi Shafi'i shkuan në ato se nuk lejohet shitblerja dhe nuk llogaritet e saktë dhe vlefshme kontrata. Është i verbër, përveç se nëse ai ka patur syt dhe din dhe ka parë, dhe nëse i cilësohet sikur hekuri dhe ato metale tjera, të cilët nuk kanë ndryshim. Por normal të shumica tjerë thanë lejohet shitblerja e qorrit, atij të verbërit, nëse i cilësohen ato cilësit, duke dalluar normal të mëdhëbi Hanefi dhe Maliki, të cilët ato nuk e kushtëzuan që të jetë patjetër ajo zgjedhja e shiqimit të mallit. Në këto ka shumë shpjegim o vëllezër, me këto domi që të themi se ajo e cila është shtylla kryesore që lidh në kontratë, shtylla e parë, me këto e përmbyllim atë kushtin e parë të shtyllës së parë,